Babe Biru ekzekutuan me armë zjarrin nga ish-dhëndri i tyre në Lezhë. Krimi i rëndë ndodhi rreth orës 23 të mbrëmjes së të hënës në fshatin Gryke Zeze, ndërsa viktimat janë Pjeter Perjaku, 58 vjeç dhe Gentjan Perjaku, 32 vjeç. Ndaj tyre u çollua me breshëri plumbash sapo kishin hyrë në oborrin e banesës së tyre dhe nga plagët e marra gjetën vdekjen e menjëhershme. Policia e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes identifikoi autorin, por pa arritur që ta prangos atë. Ai është besnik Pjetri, 45 vjeç banues në Troshan, i cili pas krimit është larguar duke i shpëtuar policisë. Policia bën me dije se përkapjen e tij po krijet e gjithë zona si dhe po ushtron kontrollin në vendet ku mendohet se mund të jetë fshehur. Ndërkohë, nga veprimet hetimore të kryera në vendin e ngjarjes dhe mbledhjes së dëshmive, bëhet me dije se babe birë ishin kthyer të hënën nga Italia ku jetonin prej shumë vitesh, pasi kishin patur një dasëm në vendlindje tek disa të afërm të tyre. Siç duket, ish-dhëndri ka ndjekur lëvizje të objektivave të tyre dhe sapo janë kthyer në banesë është afruar dhe ka çelluar me breshëri plumbash. Fshinjet e familjes Perjaku thonë se janë të trënditur nga kjo ngjarje e rëndë, ndërsa nuk kishin patur dijeni që babe birë ishin kthyer nga Italia, ku jetonin e punonin prej më shumë se 20 vitesh. Janë familje mirë, i kam njoft ka 40 vjet. Ka shumë ko, ka një 30 vjet që ka naja këtu. Për mu ka gjatë djallë person, familje mirë. Ka një mund, kam qani së mund, ka një mund shumë herësh. E ka gjatë rëzi, ku ka gjatë, zi shumë e thanë të rëtjetër. Vja shumë kesh për ta. Nuk kam shumë i thë. Ja. Tek si rohët jo ka zanë. Si pas burimeve, autori ngjarjes besnik Pjetri, i cili ishte baba i dy vajzave, ishte i divorcuar prej më shumë se 6 vitesh nga gruaja e tij dhe prej asaj kohë kishte patur konflikte të vazhdueshme me ish-gruan dhe familjen e saj. Madje për këtë çështje, ishte arrestuar dhe nga policia në Itali dhe kishte qëndruar për rreth 2 vite në burg. 45 vjeçari pretendonte se familja ish-nuses së tij kishte borxhe dhe nuk e kishin kthyer. Ndërsa së fundmi nuk e kishin lejuar të takonte as vajza që ka dyshoti jetë bërë edhe shkak për krimin e rëndë.